Ullja e censusit për presidentin nga 50-20% në 20 është për më odhësheri me zbëdëi se pëdëshës. Kryoj pëdëshës me mendu që një dit më para akuzoj bëdëin, sa është ajo që e bëri ulljen e censusit për zgjidjen e presidentit, por këtë më hëmë bëdëia. Kushe dëroj liqim për zgjidjet presidenciale që censusi për 50% të zbret në 20% Gruevski Ahmeti në vitin 2009 ka theksuar thaci. Por kryoj bëdëi Sali Ahmeti nga struga zbardi se është të vërteta e k kryesore në vend për shirë dhe thacin. Do dhe ca arsye të ndrysh me gjë e se bëdëia e ka ullur censusin nga 50% në 20%. Të ndërua dhe zëre motra është të vërte që ky vendim është ma në prani të katër liderve të partive politike në 2008. -në. Prezent ka njëzë Zotri Cerojnkoski si kryetar shtetja Saiko, Nikola Grueski si krye minister, Zoran Zajf si ushtrues dhe tyre kryetari LSDMS, unë Unali Ahmeti, Zotrimendu Mendu Thaci dhe shoku im Gjevat Ademi ka dheksua në sruka Ahmeti. U arrit një kompromis censusit të mos hiqet për të zbritet në 20%, mendoj se në kuadr të 20% që Shqiptare do tjenë të rëndësishëm në zgjidhe të ashme presidenciale, kishë deklaruar me ndotha që më datë 7 etorë 2008 transmeton arsat më.